World Cup në RTK Radio. Përshëndetje të nderuar dëgjues të Dashamir të Sportit, po fillojmë emisionin special, emisionin e radhës që në tërësi kushtojmë kampionatit botëror të futbollit, që tashmë po mbahet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kanada dhe në Meksik. Do të jenë vetëm edhe 3 përballje të fundit të fazës së 2 të garave apo të fazës së 1/16 së finales, ku do të kompletohen tashmë dhe 16 ekipet më të mira të këtij edicionit të 23 të kampionatit të botëror, dhe në këtë mënyrë tashmë në 1/8 e finales do të kemi skuadrat më të mira që kanë pasur secili deri tani në këtë kompeticion të jashtëzakonshëm, që çdo ditë e bëhet edhe më interesant. Portugali Spanjë do të jetë sfida kryesore e 1/8 së finales, duke marrë parasysh që një sfidë tjetër do të jetë edhe në mes të Meksikës dhe Anglisë, që do të zhvillohet në Mexico City në stadiumin e famshëm Azteca. Pra këto do të jenë 2 prej takimeve më interesante të kësaj faze. Sonte do të zhvillohen tamë edhe 3 takime. Argentina do të luajë në orën 24 sipas kohës sonë me Kepin e Gjelbër, me njërën prej senzacioneve të këtij kampionati botëror. Pra për të folur më shumë për kampionatin botëror, për të folur më shumë për rrjedhën e kampionatit, për ndeshjet, eventualisht për ndonjë kombëtare që ka bindë më së shumti, kemi edhe panelistët e ftuar, por para se të prezantoj, dua të falenderoj Vlera Sport për këtë skenografi të bukur, për këto pajisje sportive që i kemi në këtë studio të improvizuar në Radio Kosovë. Ju të cilët në këtë moment jeni shoqëruar me valët tona, mund na përcjellni edhe në faqen tonë zyrtare të Radio Kosovës në Facebook. Nëse nuk e keni bërë follow, mund ta bëni një gjë të tillë dhe mund na shikoni drejt për drejt edhe me pamje, sikurse mund na dëgjoni edhe në valët tona, pra në valët e zakonshme të Radio Kosovës. Faleminderit ekipit realizues, sepse është një ekip i gjerë që tashmë po e mundsojnë realizimin e këtij emisioni special. Para se të prezantoj veten, është Faruk Bajrami, producent në emision, është organizator Remzi Mustafa, pjesë e redaksisë së sportit Fatos Preniqi, janë edhe Kreshnik Qarkaxhiu, Driton Bunjaku, Blerin Biçmeti e kështu me radhë, pra një ekip i madh që e mundësojnë realizimin e këtij emisioni. Unë jam Edmond Thaçi, Nikoqiri juaj, do të jemi së bashku deri pak para orës 14. Në krahun tim të gjatë, me kënaqësi do ta prezantoj trajnerin e futbollit Bujar Abdullahu. Bujar, mirë se erdhe në studion e Radio Kosovës. Kënaqësi gjithmonë, faleminderit për ftesën. Një ambient tjetër. Ndryshe, ngratë. Po të pëlqen? Jo vetëm nxehtë prej kohës, po ngratë prej ambientit. Shumë mirë, besoj shumë mirë. Je i pari që nuk thua është nxehtë në studio. Ja, nuk është. Mira. Kurse në krahun tim të majt, do të prezantoj një person të jashtëzakonshëm, veçantë sigurisht edhe për mua. Është këngëtari ynë i mirënjohur, bohem i Prishtinës, idhulli i rinisë. Nëse mund të them edhe Brian Adams i Kosovës. One and only Fatos Hoxha. Mirë se erdhe Fatos. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. Të ke ftuar Brian Adamsin, po kur isha në koncert, tha shko ti sonë kom turne, s'po më me shku. Edi s'me me refuzu, tha shko ti, lirisht. Po ashtu, kanë qenë edhe disa pseudonime tjera, po thash mos petetër. Nëse pak e lejmë shakon, anash po më nej. E vërtet fal po më nej, faleminderit për ftesë, edhe pse unë jam në shtëpinë tonë të bashkë. Përndryshe, unë vi për botës muzikës, ka plot njerëz që më njohin si vokalist, këngëtar, si sfallti, po unë në kryesisht komunitet njim si muzicient instrumentist. Po nuk e përfundova prezantimin akoma. A pjesën e këndimit e ka më shumë punë qefi. Muzicient edhe je dhondër i Liverpoolit. E vërtet. Llapjan i dhondër Liverpoolit. I Liverpoolit. Vajta mia i thamë një llapjan ka Liverpoolit. Fatos, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Fatosi njëkohësisht është edhe muzicient, sigurisht, është pjesë e familjes tonë kësaj shtëpie mediale, por është një pasionant i madh i futbollit. Po, e vërtet. E përcjell futbollin. Ke luajtur pak futboll si? Kam luajtur pak futboll si ri, jo shumë, po
futbollin për përgjithësi. Unë besoj që nëse kishe vazhdu me futboll, ta kish pa ojrin ndoshta edhe më shumë. Për bes nuk e di, se Nuk besoj. lëndimet si kishin lënë. Faleminderit shumë Fatas Hoxhës, do ta nisim me trajnerin, duke marrë parasysh që e kemi mysafir dhe gjithmonë i përgjigjet ftesës pozitivisht gjithmonë kur ne e ftojmë. Bujar, sigurisht që je duke përcjellë rrjedhën e kampionatit. Po padyshim. Cilat skuadrat ka bindë deri tash. E thash edhe më herët, kemi disa çifte jashtëzakonisht mira në 1/8 e finales, por megjithatë cila kombëtarët ka bindë deri tash. Se që unë do t'i tregoj dy anë. Njëra anë është ajo që unë kom qef. Edhe në ana tjetra që është Reali. Unë e du Anglinë, për shkak se kam jetuar atje 10 vite. Një farë mënyre jam mishëru, Ti nuk je dhëndër i Liverpool i Anglisë. Nuk jem dhëndër i Anglisë, por me pasaport angleze, kështu që pak a shumë jam një farë gjysë anglezi me thonë. Po ajo koha që e kam kaluar atje, më ka bërë që të mishërohem pak a shumë me klubet atje, po pa dyshim edhe me kombëtarën. Ekipi tjetër që më pëlqen, edhe dua, shpresoj që ta fitoj është edhe Portugalia. Kuptohet si të themi në Portugalina shkon menja te Ronaldo, po edhe unë jam një ndër ata që e adhuroj si futbollist, sidomos atë mentalitetin e tij të punës. Këto janë dëshirat mia, shpresoj që Portugalia ose Anglia do të jenë ato që do të shkojnë, kisha pas dëshirë të takohen të dyat në finale, por realiteti mund të jetë ndryshe. Ekipet që tash deri tash më kanë bindë më së shumti është e para Franca, e dyta është Spanja. Franca është e frikshme nga portieri, jo nga portieri deri te sulmuesi, po dhe rezerva i rezervës. Po më duket edhe ai që s'ka me luajtë heq në kampionat është aq i mirë sa që mund të luajë në startus në çfarë do ekipi tjetër. Franca mund të bëjë 3 ekipe kombëtare, çaq të mirë janë. Veç ti përmend 3 sulmues, Mbappé, Dembele dhe Olise. S'din se më mirë, është domethënë nuk janë vetëm se janë golshenues, po këta dhe krijojnë raste. Këta janë edhe mesfushor. Këta janë ashtu siç thuhet në botën e futbollit, përkojnë me total football, futbolli total. Domethënë janë mishërim i futbollit e cila pa më dyshje është ekip i cili unë besoj që do të shkon në finale. Shpresoj që shpresoj që do të jetë Portugalia dhe ose Anglia, ose se do të spashku këto dyjat, po Franca është vërtet e frikshme. Pas Francës vjen edhe Spanja. Spanja është një ekip i cili ndoshta nuk i ka individë siç i ka Franca, por me tika-takan e saj, e cila fillon prej kohës së Cruyffit deri te Guardiola, perfeksionohet nga Guardiola, është e mishëruar edhe në kombëtar, se shumica janë nga Barcelona apo nga Reali, ndonjë aty këtu nga Real Sociedad apo edhe Atletico Madridi, por përgjithsisht është mentaliteti, është filozofia e Guardiolës, e cila është një farë mënyre e mishëruar, imponuar në kombëtare pa dashje. Por kjo, sipas me, ka filluar të përhapet edhe në klubet tjera. Sistemi i Guardiolës ka filluar të përhapet në tërë botën, jo vetëm në Spanjë. Po megjithatë Spanja është lidere e kësaj filozofie dhe kjo filozofi mund ta bëjë që megjithatë Spanja mund të arrijë deri në final. Spanja realizoi një fitore ndoshta më bindëse se sa e kemi prit kundër Austrisë. 3-0 ishte ndoshta më bindëse se sa që e kemi prit, po ndoshta loja ka qenë aq e mirë sa që rezultati është dashur të jetë më i madh, më i gjerë në kuptim të asaj të jetë 3-4-0 apo 5-0. Austria nuk është ekip edhe i dobët, por Spanja është e frikshme. Megjithatë është në të vijen në krahun e majtmes me Francën dhe Portugalinë. Kjo e dhëmb. Po e vërtet është, edhe sidomos mund pengon pse është edhe Portugalia ato edhe ndeshja e ardhshme në 8-ën e finales është kundër Spanjës. Kjo përballje do të jetë vërtet e mirë. Unë shpresoj se Portugalia do ta kalojë, shqyrtuar edhe politikisht. Portugalia është mirë me fitu. Spanja, po them, është ekip kolektiv. Ka individ të jashtëzakonshëm, ndërsa Portugalia e ka mesfushën ndoshta më të mirë në botë. Fernando Bruno, Silva, Neves, edhe Vitinha. Madje Silva nuk ka vend. Zdia dini, po Silva nuk është kaluar standard. Janë një ndeshje në fundit duket se është inkuadruar në minutën e 63. Domethënë kur Bernardo Silva, i cili është një ndër lojtarët kyç në Manchester City, nuk po mund të përtoj të jetë në një ndeshje startuese, atëherë mund ta dish se çfarë ekipi ka në mesfush Portugalia.
Kur pa e përmend Portugalin, po ndalen pak tek analistët e futbollit në Portugali, Po. që kanë vënë kritika tek përgjithësi për mënyrën se po jep shumë hapësirë edhe Cristiano Ronaldo. Do thotë i gjithë ekipi po luan për Ronaldo. A qëndron kjo? Qëndron, po padyshim, po mirë që qëndron. Kështu që Ronaldo vrehet se sa është i mirë në këtë moshë nëse nuk on loj. Mungesa e tij atëherë vrehet sa është e madhe. Domethënë Ronaldo prezenca e tij tërheq lojtar, pa lojtarët kundërshtar, pa vedia afron Ronaldos. Ai është si një lloj magneti i tërheq lojtarët kundërshtar. Krijon hapësina për të tjerë, edhe nëse s'bën asgjë. Edhe pse sa di unë nuk kemi sigurt, por ai më duket në ndeshjen e fundit kundër Kroacisë u shpall lojtari i ndeshjes. Ndoshta jam gabim, po Ka shënuar një gol nga penaltia dhe kanë fituar 2-1. Ka shumë që ka ndodhur në këtë ndeshje, por Ronaldo është lojtar i cili duhet të jetë në fushë. Unë pajtohem me trenerin e Portugalisë, prezenca e tij shkakton përçarjen te kundërshtar, shkakton debalancën e ekip. Për atë arsye Ronaldo duhet të jetë aty. Edhe mos harrojmë se tek e fundit ai shënon gol. Nuk është lojtar që është aty dhe nuk shënon. Ronaldo i ka shënuar sa diun 3 golla deri tash. Apo kjo është dëshmi se në moshën 41 vjeçare të shënoj 3 golla në 3-4 ndeshje nuk është pak. Të marrëm kështu pak si në humor. Ai Ronaldo është kur si fëmia përpara parabanesës, Po. që ka pas topin edhe ka lut. S'ka qenë me rëndësia din me lut futboll, po topi i tij. Me topi i tij. Edhe kur Sa e ka bëj pasur kënd, topin e ka marrë topi ka shkuar në shpejt. ka shkuar shpejt, Si posjore. edhe na kalon pa lut. Kjo A mund t'i bëhet një personifikim i tillë? Kështu që nëse e thu ti përdeshe Argentina dhe Messi si duket. A e ka mirë? Ja, Ja, se kam. Mirë, atë. Nuk ja qellove. Nuk e Sa di. herë s'është më kërkon. S'është më kërkon. Okej, me Italinë pra, masi s'është Italia. Mirë, Edhe Kosova nuk është. Atë Tak, edhe Shqipëria s'është, por çfarë ke, por s'kem çfarë bëjmë. Ronaldo nuk është se ai topi që e the që para banesës ka lut, Ronaldo ka eksperiencën. Ai topi mund të quhet eksperiencë. Eksperjenca e tij nuk guxon të mungojë në fushë. Po se e ke pa edhe je duke i përcjell sepse vazhdimisht bisedojmë për futbollin edhe temë diskutimi, jo vetëm me ty, po me të gjithë. Patyshim është futbolli. Si e sheh këtë kampionat botror? Aq sa kam mujt e kam përcjell për shkak të timing zone, që thonë të unë po ndikon shumë se nuk po mujmë përcjell lojë që po janë tepër vonë ose shumë herët mëngjes. Po duhet me flajt gjumë se obligime ditore. Por ato që e kam përcjell, unë isha përcjell gjitha me shef. Kampionati ka resi, mas pari shtimi e ekipe. E dyta, ajo që ka vret, do të thotë nuk ka mo, unë jam favorit, tjetër ekip është outsider. Veç i ke, do më thonë, 2 befasit ose 3 befasit e kampionatit. Kush ka mendu që Kepe Verde ka lënë grupin edhe pse me barazime? E kaloj? E kaloj. Edhe ka më përballë tash, nëse me ekipin një prej favoritëve mund me thonë të kampionatit Argentinën, po njëjtë kush ka mendu që Paraguay shkon në Gjermania kthehen në shtëpi. Ose Holanda njëjtë me Marokon, edhe pse Maroko ka dëshmu, domethënë edhe kampionatin e kaluar që nuk është ekip për me nënçmu. Ose edhe Kolumbia e frekshme. Apo kupton? Domethënë ka shumë nuk ka mosot outsider. Unë kam përcjell edhe lojen pak me kur ishte duket loja e dytë apo e tretë me Kuraqao në kampionat me cilin që nuk e di. Për shembull, një ekip që s'ke ndëgju fare për to, një porter që u bë hit për shkak të nanës problemeve, por atë lojë ai porter që ka mbrojt, përkundër moshës si ka qenë dykon 40 vjet, ka qenë sensacion. Edhe resi për gjithë ata që përcjellin futbollin. Domethënë, edhe ajo është një sensacion ose një arritje në një ekipi përkundër që ata u kthyen shtëpi, po tregon futboll. Sot futbolli ka ndru. Është e vërtetë që tani rinderum Franca është e frekshme.
e pa diskutueshme. Mirë po, sot ke ekipe ku me angazhim në fush, po sjellin shumë të lashe, edhe ekipeve favorite ose emra ndaj si futbollistëve të mëdhenj. Angazhimi ekipor po vret. Presioni, loja presin kush më e ashpër. Kjo rregullat ose në këtë rast lejimi pak i lojësh më të ashpër në fush prej referve kanë ndikuar edhe te loja. Nuk japet faull për gjithçka. Edhe kiks raste për shkakun kur nuk referohet faull, ekipi po hutohet. Po krijon kundërshtume të shpejta. Raste për shënim. Edhe këto janë risi, domethënë që po kanë bërë kampionatin është edhe pak më atraktiv, më interesant. Po si po e vrem që në stadiume do të thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës njihen për organizimin e eventeve të mëdha, sidomos kur bëhet fjalë për kampionatin botror, që kemi shumë artista të cilët nuk mungojnë në stadiume pa marrë parasysh në cilin vend. E vërtet, po tash nëse kthehemi e lojmë anash futbollit po sportin përgjithësi, sepse në Amerikë basketbolli dhe bejsbolli është mund të qenë sporte më të popularizuara. Ti konstant ke pas, domethënë, jo vetëm tash viteve të fundit, po me dekada ku prezenca e yjeve, qoftë të filmit apo të muzikës apo çdo qoftë tjetër në për ndeshje ka qenë gjithmonë prezente. Edhe kjo është një traditë, është edhe kulturë, avutan, edhe është e mirëseardhën. Ajo që ka vënë me thonë është që çka kanë vrejtë me thonë në këto pauzat e hidratimit, po edhe para ose në fillimin e ndeshjes apo në pauzë. Është shumë e rëndësishme çka prezantohet, çka lëshohet te publiku. Ajo që kanë vrejtë ke muzikë përzgjedhën shumë mirë. Që është shumë e rëndësishme. Nga këndi i muzicientit. Unë po flas pikërisht muzicientit, sepse dhe ajo është kulturë, sepse kultura do të më imponu, me u mirë mbajt, me u ushqy. Pra është shumë e rëndësishme domethënë me një event tillë kur është një masë e madhe e publikut, imponohet edhe muzika e mirë. Një farë forme duhet me imponu muzika e mirë. Është shumë e rëndësishme edhe çka prezanton, çka lëshon në ato evente. Do thotë edhe ajo është me koordinim. Absolutisht. Ajo është pjesë, ta kanë pjesë komunitetet muzicianëve ose të muzikës që janë të përfshirë në atë organizim. Po është shumë e rëndësishme. Unë si element e kisha propozuar në këtë rast edhe te ne. Duhet në ditë me përzjedh pak edhe muzikë kur lëshohet, çka lëshohet nëpër stadiume. Detaj interesant. Shumë interesant, se këtu me pas vesh për muzikë. Si fatosi që unë e kam dëgjuar muzikën, por ndoshta nuk më ka rënë vesh ajo mënyra e përzgjedhjes së muzikës. Por që ata duhet sa të tutje tash e ngojë. Një detaj interesant në Amerikë, unë në postova para disa ditëve një fjali, vetëm një fjali ato në anglisht, po vetëm në shqip thash përderisa amerikanët i thojnë soccer kurse që kanë organizuar futbollin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ke pak si parodike, si humor, po në realitet organizimin si janë ka e bojnë në Amerikë, përgjithsisht edhe në Meksikë, në Kanada, po Shtetet e Bashkuara janë nivel tjetër. Ata kanë përvojë përveç muzikës që e shtin, që fatosi po thotë që është jashtëzakonisht e qelluar, është mënyra e çdo tetojit përgatitur. Prej fillimit deri në fund nuk mundem të përmend cilat, po prej fillimit deri në fund ata janë të veçantë. Sinqerisht veçantë, e kjo po më duket është edhe një taktike vetë e Shteteve Bashkuara të Amerikës që ta inkorporojnë futbollin më shumë. Po unë po them ata duhet me çujt futboll jo soccer, po megjithatë është e vërtetë që futbolli ka filluar të jetë në një nivel më të mirë se si ka qenë përpara. Dëshmi është edhe kualifikimi i tyre. Apo ata më sa e diuni tash u kualifikuan në fiturin ndaj Bosnjës. 2-0 Bosnja nuk është edhe ekip i dopt. Në realitet kur është fjala për ekipe të dopta, ata që bajtona si gati s'ka asnjë ekip që është i dopt, mund të jetë në nivele, po pasi ra fjalët e këto nuancat, po prap ka nuanca është normale Uzbekistani apo ndonjë ekip që është më i dopt që konsiderohet si underdog që i thonë, po megjithatë nuk janë të nivelit të dopt që mund mos befasoj Gjermania, Holanda, Ron mund binë edhe të tjerë, apo e dy superfuqitë të futbollit në botë. Nëse binë, mund të binë tjerat. Kjo organizimi si vjetëm për herë të parë në kampionatin botëror është me, nësa e di, 48 ekipe.
ekipe. Të përpara ka qenë me 36, domethënë ka qenë më vështirë për ma kvalifiku. Kjo ka një anë pozitive, po dhe një anë negative. Ona negative, ma pozitive në të them spori, është për shkak se i mundson edhe ekipeve jo qaq të mira, po nuk mund të them dobta, apo jo edhe aq të mira të kvalifikohen. Duke i pa disa ekipe, unë po besoj që Kosova ka meritur të kvalifikohet. Besëmni që nuk po them se unë jam i shqiptari i Kosovës, e normal që dush Kosova të kvalifikohet, po për një me po mendoj që ty i pa disa ekipe, po them gjyna që si na kvalifikohet. Unë po besoj që Kosova kish kaluar shumë më mirë sa që ka kaluar Turqia në këtë kampionat. Bash, ose Suedia. Na Suedinë kena mujtë edhe këtu, apo dy herë kena mujtë, është interesant. Kjo është ana pozitive, domethënë jep mundësi ekipeve pak më të dobta që të kvalifikohen. Fatkeqësisht që Kosova as Shqipëria nuk kanë kvalifikuar, po ana negative është se ndoshta disa ekipe që janë më të forta e kanë pak më lehtë me ekipe si për shembull si Uzbekistani, e kjo pak e prish, po jo shumë, vetëm fazën e parë, rundin e parë, se rundet tjera tash është gjithçka e papritshme. Ata ai logo, ai slogani FIFA-s është Football for All, atë. Po. Është një mundësi të gjithëve me lut. Po, e mira rritjes, domethënë numrit të ekipeve me ana kompeticionit ka mundsu këtë rast prej kontinenteve tjera me depërtu edhe ekipe që s'kem dëgjuar është apo. Çfarë Kepe Verde apo Kepi Gjelbert. Apo Kuracao. Ndoshta Kosova kish bërë problemi është që ndoshta në kontinente të tjera konkurenca është më e lehtë ose më Evropa ka konkurrencë fort. Megjithatë nuk ka përfituar Evropa prej këtij zgjerimi të FIFA-s. Jo, vetëm 3 ekipe më shumë. Nuk ka përfituar. Prandaj po them, edhe depërtimi deri te kampionati botror është shumë i vështirë brenda Evropës, domethënë se konkurenca është shumë e fortë sesa prej kontinenteve të tjera. Prandaj po them sikur ti shkualifiku Kosova, po në ndeshjen e fundit që e pat me Turqinë. E nuk do të ka ndodhur, ne. Unë po besoj që Kosova ka kaluar shumë më mirë se Turqia që ka lënë kampionat. Pajtom. Gjithsesi pajtom se unë kam përshtypjen se kemi qenë më të mirë, si në aspektin taktik, si në aspektin e lojtarëve nëse shiqohen në mënyrë individuale, po edhe në aspektin organizativ, në krye me Federatën e Futbollit, më ka pëlqyer gjithçka fatkeqësisht si na e kemi marrë një gol, kemi humbë, s'ka çka bën, duhet prisim. Po është keq për ata që kanë mi 30 vjet, ndoshta nuk mund të luajnë në kampionatin tjetër, po s'poko e kanë një mundësi kampionatin evropian të ardhshëm çifti i Vedat Muriçit. Po kthehen atë një çështje tjetër e përafërt, kvalifikimi në kampionat botnor sjell shumë të mira. Është të mira shumë dimensionale. Për shembull, si në aspektin ekonomik, si në aspektin politik, po në aspektin sportiv, futbollistik, më së shumti. Gjithmonë e marr shembull Kroacinë. Kroacinë kur është shpallë e pavarur, era parë kur janë kualifikuar në kohën besoj ti atëherë kur ka qenë Bokšić, fatkeqësisht Bokšić s'ka mundur se është lënduar gjithmonë. Šuker, Boban, Jarni, Prosinecki, këta kanë qenë një gjenerate e artë, e cila ka bë të njihet në botë Kroacia përmes sportit, futbollit, shumë më shumë se në aspektin tjetër. Domethënë, unë e di se kur kam fol me ndonjë anglez nuk kanë ditë ku është Kroacia. Kur janë kualifikuar në futboll, krejt bota kanë filluar ta njeh Kroacinë. Domethënë ka pas ndikim politik. Pa dyshim në aspektin ekonomik se futbolli është diçka që ka të mira ekonomike, sjell përfitime të ndryshme, sponsorë të ndryshëm, domethënë në aspektin ekonomik, e pa dyshim edhe futbollistik se të gjithë këta lojtarë që i përmendëm kanë luajtur në ekipe jashtëzakonisht të mira. Çdo njëri që e përmendëm edhe unë edhe ju, domethënë ata kanë luajtur në ekipe shumë të mira, për aspektin edhe në aspektin futbollistik ka pas të mira. E tash, çai gol që na shënun kundër Turqisë, na moj gjitha këto. Ka qenë vërtet e dhimbshme. E kur e sheshe Vedat Muriçin me ato emocione, na bëj këtë të ndjemë edhe një keq. Gjithsesi ne ndjehemi një keq, po ai na shtonte atë ndjesinë e keqe edhe më shumë. Për atë arsye duhet të bëjmë gjithçka që kampionatin e ardhshëm evropian të kvalifikohemi. Po pajtohem, por një prej elementeve kyç është investimi në sport. Sepse jo rastësisht krejt e pranojnë, krejt bota që ambasador më të mirë një shteti janë sportistat dhe artistat. Prandaj investimi në sport edhe në art, kulturë nuk është kur mjaft. O gjithmonë i mirë së ardhën, sepse përmes sportit edhe artit ka mundësi shumë me përfitu shteti
qoftë si territor, po edhe në aspekte tjera, përveç prezantimit, domethënë, sepse e prezanton shtetin pa politik. Pa politik. Pa politik. Pa politik. Se shpeshherë politika mund të më keq kuptu. Po. Prandaj politikat e shtetit për me investu në sport e kulturë gjithmonë duhet me qenë ndoshta një ndër prioritetet e para. Ka kapacitet Kosova. Me të vërtetë për me konë, edhe në europian edhe në botënor. Edhe është gjëna me të vërtetë. Po duke shpresuar gjithmonë sepse këtu ku ka mbri Kosova ka investime. Po. Por shumë ma shumë ka vullnet se sa që ka investime. Këtë rast po flas vullnet i sportazëve, komunitetit sportit, po edhe individëve të caktuar. E të kthehemi te kampionati se po e lidhi unë këto me investime me kampionatin botëror. Maroko është ku është, për shkak se 15-20 vite më herët sporti udhëhecit e sportit këtë element, është shumë e rëndësishme. Udhëhecit e Marokut kanë vendosur që të investojnë në shkollat e futbollit. Domethënë aty është baza. Domethënë nëse tash investon shumë në shkollat e futbollit, do t'ja shohim produktet 15-20 vitet e ardhshme, gjithsesi. E kjo është ka ndodhur para 15 viteve apo 20, nuk e di sakt, në Maroko, tash Maroko nuk është më underdog. Se underdog ka qenë ashta më herët, edhe kampionatin e fundit e eliminoi Portugalin, apo? Tash është në çerek finale, apo domethënë është ka hec me hapa që kur të përmendet Afrika gjithmonë me ditë që Maroko në ekipin që është i fuqishëm. Edhe janë organizator të botrorit tash. Që është Sëbanje në Spanjë dhe Portugal. Ekstra rëndësishme. Dhe janë duke ndërtuar stadiumin më të madh në botë. Më të madh me kapacitetin më të madh. Këto s'pas. Ajo është investim. I madh bile i shtetit. Po përfitimet kanë më qenë shumë mëdha, pikërisht pse është një prej organizatorëve domethënë botorit arshëm. Dhe është një kundërshtar shumë i vështirë më poshtë. Shumë. Të shmoj edhe me Brazilin ndeshjen e parë. Jo nuk i dihet, më besoni me çfarë do ekipi që të përballet Maroko mund ta fitojë ndeshjen. Maroko do të luajë me Kanadën. Kam përshtyp nesër edhe Kanada. Do të luajë nesër. Po ajo që e përmendet që s'ka mo ekipe dobta dhe Kanada s'është nuk ka jo. Po unë kam përshtypje që Maroko mund t'ja del. Pastaj do të luajë me fituesin e ndeshjes Paraguay-Francë. Në çerek finale potencialisht mund ta kemi Francë-Marok, nëse eventualisht shkon sipas parashikimit. Po, sipas parashikimit. Ja, ma parashikimi më i afërt është kjo që po thonë jo, por unë jam i thor i befasive. Unë kam dëshirë, pavarësisht që Gjermania është ekip i madh, Holanda ndoshta na i udhërojmë, po në një farë mënyrë mirë që humbën. Do kush mund të mos pajtohet me mua. Jo bre, ti shohim edhe ekipet tjera. E njohim Gjermaninë, e njohim Holandën. Le të kualifikohet edhe Maroko, edhe Cape Verde edhe këtë ekipet të shohim në kampionat më të lojshëm. Me që je trajner edhe e din shumë mirë, domethënë mënyrën sepse Holanda për shumë ka qenë befasi eliminimi i saj. Po nëse marrim parasysh që ata janë, nëse mund të themi kështu, nismetar të asaj loje total futboll. Po, prej Cruyffit, po. Me vitet e 70-ta, të cilët e kanë aplikuar në futbollin holandez, Ronald Koeman po luan me 5 mbrojtëse, do thotë po luan lojë defanzive në ndeshje kur nevojitet ndoshta më shumë. Gjë që e kanë bombarduar edhe mediat edhe komuniteti i futbollit në Holandë dhe në botë. Kështu që në futboll është kështu. Nëse fiton ekipi, trajneri është hero. Nëse ai ka me penall apo me penalti. Me Marokun. Me Marokun. Tash po të fitonte do ta dërgonin në qiell, po ka raste që edhe mund të jesh ekip i mirë dhe të hub. Sistemi që përmende 3-5-2 apo 5-3-2 është sistem që të lën përshtypjen që je kalon në mënyrë defanzive. Po ka raste kur ty të imponohet me lujt në bazë të kualitetit lojtarëve. Po kjo është vetëm faza e parë. Faza e dytë është të imponohet me lujt në bazë të kualitetit dhe taktikës të kundërshtarit. Tash, nëse një kundërshtar i ka sulmues të krahut mirë, ti duhesh ta dyfishosh mbrojtjen djathtë majt, që të përballesh me ta. Për shembull, Jamal edhe Williams, qysh drejsin më mbrojt për aty në dy. Janë të jashtëzakonshëm. Tash mënyra më e mirë për më mbrojt është me popullu mbrojtjen që mos të kenë deportime. Edhe kjo bëhet më ngushtë, më afër portës tënde, se nëse ti shkon e shtyn mbrojtjen në mesin e fushës, Jamal dhe Williams shënojnë gjithsesi.
Pra duhesh ta bësh më dentun. E mënyra më e mirë për me bë dentësinë e mbrojtjes është nëse lumë 3-5-2 apo 5-3-2. Po tash unë po them për marr shembull vetëm Spanjën, po edhe Franca është e njëjtë. Domethënë krahti është e frikshme. Tash duhet ta popullosh ta shumosh numrin e lojtarëve në mbrojtje në mënyrë që të përballesh me ekipe tjera. Më kujtohet Real Madridi e mujti Manchester United në finale. Para një viti aty kur dhe Manchesteri ishte shumë më i mirë. Real Madridi u mbrojt. Apo? Dhe ky trajneri i Realit Don Ancelotti që thonë, u mbrojt shumë. Një shok jam po më thotë ta, ja bre prishi lojën. Me fitoi për një 1-0 po këtë mbrojt. Me Manchester City. Me Manchester City. E tash ta u mbrojt, shumë u mbrojt. Thash ani mirë, ti shekon ti trajneri i Realit që kishte bu. Isha mbrojt. Po s'mundesh ndryshe me Manchesterin. Apo njëjtë është tash, nuk mundesh ndryshe me ekipet e mëdha. Tash kjo është tjetër se është me është sistem modern i lojës futbollit. Sistem se pak a shumë po e aplikon edhe Brazili. Jo, kjo është unë e aplikoj në ekipin tim 3-5-2. Por me po e fatkeqësia është kjo se kur e lun në lojën 3-5-2, atëherë duhet të kesh 2 lojtar anësor të shpejt që janë deportues, apo që mrin për shumë pak sekonda tek kundërshtarët. Janë lojtarë që nuk t'i bojnë 12 kilometra në ndeshje, t'i bojnë ndoshta 7. Po 7-8 kilometrat e tyre janë shumë më të lodhshme se sa ato 12 të mesfushorëve. Pse i bëjnë sprinta para mrapa. Shkojnë, krasojnë, kthehen në mbrojtje. Është shumë e vështirë, shumë e vështirë. Kjo është pjesë e ndeshjes të sistemit modern. Nuk po them se 4-3-3 apo sisteme tjera nuk janë moderne. Kjo është total football që po them që gjithkush duhet luajë gjithçka. Unë them gati edhe portiera kanë me krejt gjithçka duhet të ishte. Në një aspekt kjo s'po më pëlqen për shkak se futbolli me total football që po them po bëhet pak si handball. Pse po them si handball? E keni po thu se s'ka mesfush. Domethënë po shkohet deri te sidomos nëse ekipi është i mirë. Ekipi që është ka frikë nga ekipi i mirë, tërheqet deri te fusha e vet. Tash me një kundërzbritje mundon me denu kundërshtarin, gjë që s'mund mandej prap tërheqet. Tash ekipi që zakonisht sulmon e qarkullon topin nga ana e majt në të djathtën me deportime, me krosime, kjo ta jep përshtypjen si me qenë handball. Dhe keni pa handballi është qasi loje si luhet prej anës majt djathtën, krosojnë me topa, me shutu prej saltit diçka me 6 vet. Me 6 vet ajo. E tash pak a shumë po bëhet si handball që s'po m'pëlqen, drejt me të kallzu ka herë është futbolli është i shkëlqyshëm kur është i papritshëm. Kur nuk pret diçka më ndodh edhe ndodh diçka. E kjo në farë mënyre ky lloj i futbollit po bëhet i pritshëm. Po dihet çka ka më bëu. Veç e papritshme është individi çka bën. To se hapë vren që edhe futbolli ka nota. Ka dhe koordinim, organizim, fush. Ngritet brenda lojës 2-3 oktava. Po, është një sikur të puna e orkestrës, muzikimit, notacionit. Art. Po. Edhe futbolli është art. Po, sepse trenerit dallon në ekipin e njëjtë. Taktika. Edhe të ne, vepra në muzikë, vepra është e njëjtë, po dirigjenti është ai që i bën detajet. Edhe në raport me orkestrën, instrumentist, po edhe veprën që kam më ekzekutu. Notacioni ka më qenë i njëjtë, por edhe dirigjenti duhet të pas parasysh një gjë, çfarë kërkesa ka vepra dhe çfarë niveli është orkestra. Për me i përmbush ato kërkesat veprës. Dhe dyta në fund pastaj më jep shpirtin ose idetë e veta në kuadër këtë asaj. Pak a shumë është edhe trajner. Njëjtë është trajner. Se e sheh lojën. Unë tash për ndëlidh dhe futbollin me muzikë. Shumë ndërlidhje e mirë veç. Me muzikë. Shumë e mirë. Po do të thonë që kur dolet te çështja e futbollit sot ose taktikës mbrojtëse te Ancelotti që e aplikon ose italian që kanë pas kështu si taktik gjithmonë. Është deklarata e famshme e Mourinho's kur fiton finalen me Interin. Po, çfarë me të shtëpia. Thot, po këta kanë marrë topin me Totonin, të marrin topin në shtëpi. Na kena fitu lojën rregull jemi. Të merr topin Barcelona i tyne është. Sot në rëndësi është vërtet të mund të kritiku si trajner me lojën është pak monotone, më shumë mbrojtje, por në fund rezultati është ai që dërgon tutje. Është turne. Është turne. Dhe qëllimi i secilit ekipu, secilit trajner është ku me mujt me çu ekipin e tij në finale ose me fitu kompeticionin në përgjithësi. I përmendën disa ekipe, po unë punoj pikërisht te Brazili.
Sepse ti, ndoshta sot Brazili nuk e ke nivelin e frekshëm si ka qenë Me Ronaldon. E vjetër. me Ronaldon e vjetër, me Ronaldinho, me Rivaldo. Bebeton ose me kudo qoftë Po dhe Romario, Rivaldo. Rivaldo e. Domethënë kanë qenë gjenerata, ka qenë Bergeni një periudhë gjatë që kanë qenë të frekshëm. Mirë po. Unë mendoj që ndoshta përzgjedhja e Ancelotit ka qenë qëllimshëm. Gjithsesi. Mendimi im tash po flas për kondit të shikuesit. Sepse taktika e tij ose tjetra shumë lojtarë që sot janë në ekip Brazilit, Ancelotti i ka pas për dur. Po. Ose në Evropë, i njeh shumë mirë. Dhe përzgjedhja e tij mund të ketë ekip me bë kundërshtar shumë papërshtatshëm edhe për Francën ashta nesër ose për Anglinë. Kam përshtypjen që Ancelotti akoma nuk e ka paraqit ndoshta atë letrën e fundit. Është paparashikueshëm. Atë kartën e fundit. Është paparashikueshëm. Sepse E vërtet. Neymar akoma nuk është paraqit në kampionat. Absolutisht. Lojën e fundit Me Japoninë. me Japoninë. Casemiro është në i gol. Pi plani dytë apo çfarë do të qoftë, me kokë, goli super i mirë. Shumë mirë. Por ai gol aty ka jap edhe në sezonin tani me Manchester. Mirë, po ai din kvalitetet, se ka pas edhe lojtar përpara të Realli. Jeni shumë mirë, nuk dhes plani A, ka plani B. Apo kupton. Prandaj për mua Ancelotti si menaxher ose si strateg është shumë i Gjendër më të mirë. Shumë i frekshëm Ka shën finale potencialisht. Nëse flasim për kualitete, një prej ekipeve që në bazë asaj që ka është paraqit deri sot, Franca është e padiskutueshme. Mirë po, nëse flasim për atë çka është të ndodhur në fushë deri sot prej lojëve që kanë përcjell, ku nuk mund të thonë ky është favorit të krypuna. Për në anën tjetër, nuk di, mund me qenë Argentina, mund me qenë Anglia. Nuk e përmendëm po. Tash unë kam qef si trajneri Anglia me fitu. Jo, dhe kim ishte atje. Kompeticionin. Së mbjen ndryshe mu. Jo, po flas përgjithësisht unë kam qenë tifoz i Anglisë gjithmonë. Edhe i Manchester United. Por tash në lojën e fundit, jo vetëm lojën e fundit, por në finalen me analizu, ka disa të lashë Anglia. Përkundër që edhe aty nuk ka më unë jam sulmues klasik edhe unë rrit të 6 meçi. Te sheh Harry Kane, një super sulmues, që angazhohet në këtë fushën. Sa e ke mbrojtje. E shpesh herë nuk është është sulmuesi i dytë ose i tretë, është në mbështetje të dy krahëve anash. A kupton? Ose futet në 6 mesh pi plani dytë. Për katër jashtë të tjera është mbrojtje. Apo në mes fush. Rasti fundit doli me Kongon me Spensin. Do të thonë shumica depërtimeve të Kongës si kanë dalë edhe goli, ra prej krahut tij, sa e pashëm. Dhe derisa nuk e bënin ndrimin trajneri për me tërhek, Anglia ka shumë të lashë. Po flas prej kundërsulmeve ose sulmeve, edhe shpejtësisë të Kongës. Edhe ka rrezik, ndoshta edhe më eliminu krejt. Do të thonë sot nuk ke ekipe që mund të thonë ky është favorit të krypuna. Me që e përmendja Anglinë, do ta ketë me Meksikën. Meksika që nuk ka psu gol. Shumë interesant. Plus luajn parashikuesve të vet. Historia dhe statistikat nuk flasin mirë për Anglinë, sepse ka qenë e ndeshja finale e vitit 86. Nëse e mban mend, kur u shënuai goli dora e Zotit, Maradona kur i shënoi Peter Shilton. Se përmendëm në Maradona duhet me përmend në çdo sport, në çdo vend ku flitet për futboll, Maradona duhet përmendet, mendimi im. Pse për mua është lojtari më i mirë gjithë akuna. Jo, edhe pse unë në krahasim Messi me Ronaldon, anoj pak ka Ronaldo, apo? Anoj pak për shkak të mentalitetit të punës tina, edhe pse Messi mund ta përmendim si diçka që është magjik, Ronaldo është i lojtari i parashikueshëm. Messi është i paparashikueshëm. Njëherë dhe pa të bëni dallim pse është Messi i mirë, pse Ronaldo i mirë, edhe një shoku i thash që Messi është në realitet lojtar i paparashikueshëm për atë arsye është vështirë me nal. Ronaldo është i
i parashikueshëm, po prapë vështirë me nol. Tash cili më mirë. Apo domethënë dytë e kanë atë nivelin e mirë. Është mirë që kemi jetuar në botën e futbollit në kohën kur ata janë në futboll. Domethënë është magjike. Mbi të dytë për mua është Maradona. Maradona ka qenë lojtar që lind një herë në histori ndoshta. Messi është i shkëlqyeshëm, Ronaldo i shkëlqyeshëm, për mua Maradona ka qenë më i miri. Për atë arsye e sjella jo e përmendë dorën e tina në realitet, po e përmendi Maradonën për shkak se për që e përmendë Harry Kane kthehet. Shkon sulm, shkon mbrojtje, onash, majta, gjithka e kim fush, thuçi së çetër sulmuese, po. Në gjuhën e Edhe shumë i lëvizshëm. në gjuhën e shqiptarëve shqipnisë i thonë pyk, në kuptimin asoj që është veç një vend, vjen topi, shënon goll dhe kry. Jo, ky është gjithkund. Maradona ka qenë edhe më shumë. Maradonën me po në ato dresat e tyre ma privitive, gjithmonë e tina ka qenë ma e lagun se kretjerve. Ai gjithmonë ka ndru në mes të ndeshjes dresat, për shkak se as shumë ju ka rëndu dresi për ndjersës. Ai ka qenë i jashtëzakonshëm edhe me vrapim. Ka qenë unifikuesi i ekipit. Ka qenë njeri që ka fol shumë ma shumë sekret liderët e ekipeve tjetër, Messi janë i zonin. Apo Ronaldo fol, Messi nuk fol, botën tjera, po Maradona ka qenë diçka tjetër. Tash kthehemi te ndeshja me Meksikën. Është ndeshje shumë e vështirë për anglez, se luajnë në ndoshta 100.000 shikues. Ndoshta edhe më shumë, do të jetë mund të thyet rekordi i shikueshmërisë. Lartësia mbitëtare. Edhe lartësia mbitëtare është një faktor i rëndësishëm. Megjithatë unë besoj që anglezët do ta kalojnë për shkak se tash e kanë Harry Kane. Harry Kane është golashenuesi më i mirë pas Messit për brenda një sezoni. Se tash i ka shenuar 72 golla në një sezon. Në një sezon të vetëm, Messi është i pari, tash nuk e di dikush është 91 golla apo 72, nuk e di çysh i kalkulojnë, po e di që tash Harry Kane është i dyti që brenda një sezoni shënon 72 golla. Është e jashtëzakonshme, mbreslënse është që në një sezon ti shënosh 72 golla. Hajt tash nale Harry Kane ti kur lun Meksika. Padyshim që është lartësia mbitëtare, mund të jenë 100.000 shikues, më emocional janë meksikanët, janë ata që e kallin ambientin. Anglezët janë të ftoft. Anglezët din mjaftof. Unë po besoj që anglezët megjithatë kalojnë këtë rrugë. Ka më qenë e vështirë, por anglezët janë shumë e përvojtash, edhe kanë përvojë në humbje në përgjithësim finale, në finale, në gjitha stadiet e ndeshjeve të kampionateve botërore, ata kanë psu humbje, kanë marrë përvojë. Kanë psu në penallti, po edhe kanë fituar në penallti. Domethënë është një ekip që ka përvojë. Kur është fjala për përvojë, masi e përmenda lejon edhe këtë. Shumë ekipe që përmendëm janë që kanë një kontinuitet. Anglia, Franca tash është hyp në nivelin më të lartë. Anglia, Franca, Gjermania, Spanja, Italia, Holanda, besa deri diku në Turqia, Belgjika, janë ekipe që kanë një farë kontinuiteti si në aspektin e ligës së brendshme, por ashtu edhe në aspektin e kombëtarëve. Kombëtarët të cilat janë pak më të vogla, kanë herë ngritje, herë zbritje, ajo amplituda është e dallueshme. Nuk është edhe veç pak. Apo për shembull, bullgarët kanë pas në kohën e Stoichkov. Ka qenë jashtëzakonisht ekip i mirë. 94 ka qenë shumë lart. Jashtëzakonisht lart prej atë emocioni për bullgar. Na më dosh të shkojmë në Bullgarinë Sofia i rejm me lojë. I kemi mbosh. Po di për sa po them. Tash, njëjtë është Rumunia me Haxhin. Ka qenë shumë lart, Haxhi ka qenë jashtëzakonshëm, po ka pas rromje. Kjo është puna ato investimi që përmendëm që duhet të ketë kontinuitet në investimet poshtë për me pas sukses në ekipet e zinxhir të kombëtarëve, duke filluar prej aty në 15, 17, 19, 21, besa 23 deri te kombëtarja O për një sukses. Këtë e dëshmon më së miri edhe pse kombëtare jo aq e madhe, për nga numri, ke kontinuitet si në ligën brenda e sidomos në kombëtaren jashtë është Kroacia. Kroacia me kont lund tutën me çfarëdo ekipi me lutën, kena me lutë me Kroacinë, thuçi po lutë me Brazilin kur ka qenë për shembull Pelle apo në ekip të madh. Krejt ja kanë frikën. Por domethënë ka kontinuitet për shkak të atyre investimeve që i përmendëm, me që tash është ka e bërë Maroku. Pra, këtë fjalën e pata që ne duhet vazhdojmë të, nuk është se s'po investohet, nëse na kushtot jo s'po investohet, jo, është ka investohet, po padyshim që duhet të investohet edhe më shumë, duhet të gjinet metodologjia për të arritur deri te mjetet sa më shumë që mund që të shkollat e futbollit të kenë një nivel më të lartë të organizimit, infrastrukturë më të mirë, që federata ka punon në këtë aspekt në çdo aspekt realitet, që ta përmirësoj shkollën e futbollit që ajo mas 10-15 vjet të jep fryt të rezultat në kombëtare. Po unë nuk duhet të jem si Bullgaria dhe Rumania që përmenda, po duhet të jem si Kroacia. Apo sa shpejt ikin minutat? Shumë shpejt. Shumë shpejt. Tash e kemi për shembull orën 13:54 minuta.
do të thotë janë minutat e fundit, mua më mbetet vetëm t'ju falenderoj shumë, sepse ishte një bisedë jashtëzakonisht e këndshme, një analizë shumë profesionale për trajnerët e kemi prit. Analista jo. Po valla. Besom që dhe trajneri mundet me Jo, po, valla. një vlerësim, Me përcjellje. sepse unë muj me qenë objektiv, por megjithatë një pasqyrë shumë e mirë asaj qyshe shef Atos Hoxha Faleminderit. futbollin edhe qyshe e vërin futbollin. Faleminderit. Kënaqësi. Është gjithmonë kënaqësi, Edhe faleminderit me shumë. juve, edhe me trajnerin. Gjithmonë kënaqësi, faleminderit shumë Bujar Abdullahu Po që ta knasin. ishte pjesë e emisionit Gjithmonë. special për kampionatin botror. Unë po besoj që do të takohemi sërish sepse kemi shumë edhe emisionet e tjera deri në finalin e madh me 19 korrik. Faleminderit, sukses. Të respektuar dëgjues, ne tashmë po e përmbyllim emisionin e sotëm me datë 3 korrik, pra ditë e premte. Nesër do të jetë kolegu Fatos Preniqi, nesër bas nesër me panelistët e tjerë, por tema do të jetë e njëjtë, kampionati botror i futbollit dhe sigurisht që me rezultatet e tjera dhe do të shohim se atë do të ketë eventualisht ndonjë befasi për ndeshjet që do të zhvillohen, pra kanë mbetur edhe 3 takimet e fundit të fazës së 1/16 së finales. Faleminderit shumë mysafirëve të ftuar, faleminderit juve dëgjues dhe shikues që po na përcjellni drejt për drejt në faqen tonë zyrtare të Radio Kosovës në Facebook. Faleminderit në emër të ekipit realizues, ju falenderoj për vëmendje. Vazhdoni të shoqëroheni edhe më tutje me programet tona. World Cup na RTK Radio.